Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin pa Rrotlla. Të flasësh për letërsinë, të flasësh për librin nuk është asnjëherë mjaftueshëm, ndaj unë sot e kam një kënaqësi shumë të veçantë të kem një shkrimtar nga Kosova, por fatkeqësisht e ka vjedhur Shqipëria, Albatros Rexhaj. Faleminderit shumë për ftesën. Ishte kënaqësi, kam 2 vjet që të ftoj dhe të pres të vish, po ti nuk gjendesh, je transferuar në Shqipëri përfundimisht? Jo, unë bëj kështu vajtje ardhje, jetoj. Domethënë jemi këmbyrë rrugës në të dy. Po. Por unë kështu e prezantoj vetëm them se unë jetoj në njëjtën kohë në të dy qytetet, dhe kjo është pak a shumë realiteti, sado që mund të duket absurde. Unë nuk më duket absurde sepse ta ndjej të njëjtën lloj jetese në dy qytete. Edhe kjo është diçka që mua më flen, më jep një dinamik të shtuar, adrenalin, më jep në momente të caktuara më jep qetësinë që më mungon. Po dhe është një formë e menaxhimit personal që i bëj shëndetit tim mendor dhe shpirtëror. Sepse fatkeqësia të jetuarit botën shqiptare është se nëse rrin për një kohë pak më të gjatë në një vend, të kontaminohet, ngulfat, është një lloj toksiciteti që vjen sipërfaqe, të lodh, të bën të dyshosh të vetja. Njerëzit tanë kanë një aftësi të jashtëzakonshme të bëjnë të dyshosh të vetja. Presionin psiqik? Është një lloj presioni shpirtëror, psiqik, si dush. Unë e thuj më tepër shpirtëror, sepse secili prej nesh ka 2 lloj hapësirash. Ka hapësirën e jashtme, që na e shohin të gjithë, po është ajo hapësira e brendshme të cilën e përjetojmë si diçka të pafund. Dhe realisht është ajo hapësira ku ne ikim dhe e pushojmë. Realiteti ynë i jetuarit është se dhe në atë hapësirën të brendshme t'i futin duhet, dhe është e dhuna shpirtërore. Ndoshta nga që jemi popull i vogël edhe ja japim të drejtën vetes të ndërhyjmë? Nuk e di a jemi popull i vogël apo i madh, unë thjesht mendoj për numra. Thjesht mendoj që çështja është jemi bërë pak njerëz më të këqij. Jemi bërë më tegër, jemi bërë më... që do duhet ishte kundërta, sepse... Kur ke filluar ta perceptosh? Ka një kohë që e perceptoj këtë si fenomen, por prej si kam përqafu tërësisht pothuajse një jetë prej artisti, jam më tepër i vetëdijshëm për këtë fenomen, sepse kur bën një jetë prej artisti i sheh... E konsideron veten jetë artisti në kuptimin jetë bohemi, apo jetë artisti në kuptimin jetën tënde të shkrimtarit, i fokusuar të librat? Kështu. Domethënë, si e ndan? Kur ti mund të kesh shpirt artisti, por nëse të duhet që pjesën më të madhe të kohës ta kalosh me gjëra mundane, nuk ka që shpirt. Me punë zyre? Me punë zyre, do një përkushtum të rëkon me punë zyre, me çështje faturash, me gjitha këto punë e jetës përditshme, pavarësisht çfarë shpirti artistit kesh, nuk është që vjen ai shpirt artistin shpreh. Por nëse i përkushtohesh shpirtit tënd për artistin dhe fillon me komuniku me botën nëpërmjet shpirtit tënd të artistit, atëherë i fillon mi kap të gjitha këto gjëra, edhe kjo do bën me kuptuar që kjo është përshtypja ime, që jemi duke bërë pak njerëz më të këqij, më të egër, më agresiv, dhe kjo shihet në kronikat që i lexon. Përdojnë vrasje, vjedhje... Nëse, ajo është edhe pak çështje zgjidhje redaksionale, sepse lajmet e mira ajo gjithmonë bëjnë lajm. Lajmet e këqija janë ato që bëjnë skup. Nuk ka të bëj kjo punë me çështjen e lajmit, sepse u pasqyru, nuk u pasqyru në lajm ajo punë, jemi popull i vogël dhe këto gjëra dëgjohen. Për shembull, të kesh 4-5 vrasje në një popull 30-40 milionësh nuk është një lajm gjë e madhe, por në një popull të vogël sikur jonë, sikur populli ynë, to janë gjëra që të preken. Pastaj është ai bullizmi që vjen shprehje, bullizmi në gjitha shpresat e shoqënisë. Ne flasim për bullizmin në mesin e të vegjëlve, të shkollave, po bullizmi në mesin e të rriturve është shumë herë më i pranishëm, është shumë më i keq. Shprehje në forma nga më ndryshme, forma tepër agresive. Nuk është vetëm ai fenomeni i bullizmit të rritur. Nuk është vetëm fenomeni i bullizmit të rritjes sociale. Po e shen në çdo shpresë, në çdo cep të jetës që e bën, nëse ti përpiqesh me dal pej turmës, të dallosh me diçka, të bësh diçka, të investosh diçka te vetja jote, të të ballafaqohesh me këtë lloj bullizmi që shprehet, ka sta merr mendja. Në Shqipëri është shpreha e parë, u bën ti.
Shqipëri, po nuk është vetëm Shqipëri, është këtu ka domethënë nga më ndryshmet. Nëse thash në slengun tim. Po, për mua ky bullizëm pastaj merr edhe për masa pa asnjë lloj konsiderate, pas një lloj etike që në format nga më ndryshme të fymjes, vetëm me faktin që ka t'jepet mundësia mi shkruaj 3 rreshtë dikun apo të komunikoj. Pastaj mungesa tërësisht e konsideratës të komunikimit publik. Kur them komunikim publik nuk mendoj në televizion. Flasim edhe platformat sociale. Po, platformat sociale, po dhe në komunikimin e përditshëm, sepse ne në komunikimin e përditshëm kemi komunikim privat dhe kemi komunikim publik. Komunikim privat kemi njerëzit cilët ki relata. Ulesh në tavolinë flet bisedon, ke familjare, ke shoqëri me njerëzit cilët ti nuk lidh asgjë, ti nuk ke komunikim privat, ajo është komunikim publik, pavarësisht që mund të bëhet në rrugë, pavarësisht që mund të bëhet në qendër tregtare apo dikon, dhe pas një lloj kortezie, pas një lloj konsiderate. Domethënë, ku na ka humbur edukata Albatros? Na ka mësuar mami edukatën? Të janë dy fenomene unë i shoh, se kryesisht duhet me pa realitetin në Shqipëri dhe realitetin në Kosovë. Do të të pyes pak më vonë për dallimet. Po, ka një emërues përbashkët këto të dy, janë vitet e 90-ta. Në vitet e 90-ta do të thotë në Shqipëri ajo trauma e lirisë, sepse liria është një lloj traume. Erdhi me bollëk. Edhe mos dija se si të gjenden njerëzit në liri dhe ajo ka shkallën pasojat e veta, në vitet e 90-ta, 97-ta. Një qenë lëshuar nga zinxhirët. Po, ajo ka lënë pasojat e veta të njerëzit. Ajo dhunë, ajo përjetimi. Të zotë ne ka qenë në vitet e 90-ta kemi pasur një dhunë tjetër për okupimit, por kemi kaluar në atë fazën e improvizimeve, kur është instalu kultura e improvizimeve, se kur dash me improvizu për që të mbjetojmë, që të gjindem e disi, por pastaj ajo ka ngel në ndërgjegjen e njerëzve si një model. Edhe tash këto emëruesi përbashkët janë vitet e 90-ta, ne tash po i paguajmë faturat e atyre improvizimeve që si shoqëri kemi bërë në vitet e 90-ta, ajo po shprehet tash, në brezat që kanë lind pas vitit 2000, po edukohen me frymën e frustrimit, mlefit që kanë prindërit e tyre, të cilët atë pastaj ato e transmetojnë të tjerët. Kjo për mua është pak shumë shqetësues. Jeton mes dy qyteteve, lumturisht mes dy qyteteve, jenë në pjesën tënde të arrirë të jetës e artistit. Çfarë të ofron Tirana, çfarë të ofron Prishtina që nuk e gjen të njëra dhe të tjetra? Para se të përgjigjem, po të jap një histori të vogël. Për shembull, ne jemi duke bërë këtë bisedë dhe mua jemi bisedë absolutisht pa rrotlla, absolutisht të lirë. Edhe mua mund të më vini mesazh në telefon, WhatsApp, mund të thotë X, Y, a bëmi për kafe. Edhe unë i them ku, thot, ajde të takohemi te Pedonalja në Tiranë. Ai mund të thotë në 8, unë jam në Prishtinë, ora është 5. Nuk mundem 8, ai lëm 9. Që unë llogarit sa më bëhet rrugë. Edhe unë në ora 9 më rrit te Pedonalja duke pi kafe ose kundërta prej Tiranës në Prishtinë dhe pala me të cilin shoh miku, personin që mund të takohem as që e ka idenë që u kam udhëtu, do të thotë, sepse kështu është mënyra se si pastaj e kaloj disa ditë atje, disa ditë këtu. Ajo që më ofron njëra qytet, fakt që më ofron njëri qytet, them kështu, është qetësia. S'mund t'ja jap Tiranës, s'mund t'ja jap Prishtinës, për shembull, kur më ngulfat Prishtina ikin Tiranë. Po edhe kur ngulfat Tirana, se sado që është Tirana ndryshe dhe vjen një moment kur edhe Tirana ngulfat, unë ikin Prishtinë. Pse po them këto? Sepse janë dy qytete që nuk janë të njëjta, janë dy kultura të ndryshme, janë dy qytete të ndryshme. Nuk kanë një sistem të njëjtë vlerave, nuk kanë një perceptim të njëjtë gjërave. Edhe sikur të ishin dy qytete të njëjta, janë dy botë krejtësisht ndryshme. Sikur të ishin të njëjta nuk do ishte interesant për mua, kjo sigur të them, nuk ka një lajm të madh mes Prishtinës dhe Prizrenit apo Tiranës dhe Elbasanit. Ndallon në arkitekturë edhe në gjëra, por mënyra e jetuarit është pak a shumë është ajo. Ndërsa Prishtina dhe Tirana janë dy botë krejtësisht ndryshme. Këtu ka një jetë tjetër natë, në Prishtinë, Tiranë ka një jetë tjetër natë. Këtu ka një kulturë tjetër në restorane, në Tiranë ka një kulturë tjetër në restorane. Këtu ka një komunikim tjetër me njerëzit, atë ka një komunikim tjetër me njerëzit.
Kështu që mua më bën të vetëdijshëm për gjithë veçantinë e njerëzve të mi, shqiptarëve, të popullit im. Kështu që kjo është ajo e bukur, apo më e bukur që më jep Tirana, që ato duhet të them, më jep qetësinë për të lexuar. Më jep qetësinë për të lexuar, më jep atë ndjesinë e bukur që kam të marr një libër, të shkoj me një coffee shop, sepse Tirana është qytet i coffee shopeve, Monsheri, Mulliri, Sofi, i ke kudo. Edhe i bookshop. Edhe i bookshop, ma jep atë ndjesinë e bukur, pastaj dalë të liçeni që e ka atë. Edhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme për mua, është unë në Tiranë ndihem tamam artist. Pse nuk ndihesh dot në Prishtinë artist? Nuk mund të jesh profet në vendin tënd, është e para, është që vlen ai parimi gjithmonë. Por do të thonë këtë fakt që në Tiranë njerëzit e jetës publike, kuptimin të artit, gjitha sferave, gazetar, madje edhe politikan, pavarësisht a pajtohen apo nuk pajtohen, vlerësohen më shumë, ka një lloj kortezie. A është thjesht kortezi në sjellje apo është ndjerë? Kjo kortezia e sjelljes. Ka, janë të dyja, ka kortezi në sjellje që unë e respektoj, por ka dhe të ndjerë. Për mua në fund më rëndësi është komunikimi të jetë korrekt. Është shumë më rëndësi ky dimensioni, komunikimi të jetë korrekt, sepse ne unë si artist, si krijues jam shumë i ndihshëm, do të thotë kur i ndihshëm qoftë provokime, qoftë në situata të pakëndshme. Edhe të tillat për shembull në këtë këndej ekziston pak një konsiderat më e vogël. Që unë e kuptoj në base për faktin sepse njerëzit të njohin ndryshe, ke parasysh, nuk mund të jesh profet në vendin tonë vlen ky parimi. Por paradigmën universale për çdo lloj profesioni. Por Tirana është habitat më për njerëzit që shkruajnë, për njerëz të artit, teatrit, të filmit, kulturës në përgjithësi, muzikës më të kultivuar fjalë, nuk e ham fjalën për muzikën popularizuar, muzikën e popularizuar, për muzikën më kultivuar, qoftë për baletin, qoftë për operan. Nice, dhe Kosova ka bërë përpjekje goxha, domethënë se drejt ruajtjes së disa vlerave dhe parimeve, nuk diskutohet. Brenda mundësive të mbijetesës së artit në Kosovë gjendet mirë. Po nuk diskutohet ajo, unë jam produkti i Prishtinës, do të thotë. Jam produkti i Kosovës, ajo unë mbaj ato me krenari, por duhet të thonë edhe realitetin, do të që në Tiranë, mrena natës janë 4 shfaqje teatrore në 4 teatre ndryshme. Që ti nuk di këtë zgjedhësh më përpara. Nuk di këtë zgjedhësh më përpara, janë 3 net rradh. Dhe përfundon duke shkuar te coffee shopi dhe duke lexuar librin tënd. Jo, unë i ndjek, domethënë, gjitha shfaqjet. Ishte thjesht për film Rrotlla Albatros. Por ekziston ky fenomen të njerëzve që kanë vrit. Po për shembull ti fillon që nga Ejtja deri te Dielen, ka shfaqje teatrore që për njëri të fëmijëve. Për mua shumë është me rëndësi ky si detaj, do të thotë, për jetën, për nevojat e mia shpirtërore, nevojat e mia sociale, është shumë me rëndësi ky detaj. Kjo lloj shprehje e vetvetes. Në fund unë jetoj për këto gjëra, do të thotë, nuk është që këtu nuk shkoj, nuk është që nuk ka, por nuk më mjafton. Unë kam nevojë për diçka. Do më shumë. Se jeton për këto gjëra, në një intervistë që kam ndjekur në një tjetër televizion, për një tjetër moderatore, ke thënë që përvoja jote pranë vdekjes që ke patur të bëri të vendosësh të merresh me Albatrosin artist. Shumë e vërtetë është kjo. Tani nuk dua të pyes si pse çfarë ndodhi të gjitha me radhë, sepse i ke shpjeguar disa herë. Jo, i ke shpjeguar disa herë dhe do kalonim në ripërsëritje. Por ishte pikërisht pjesa e artistit ajo që të mungonte, apo kishe uri dhe për pjesë të tjera të jetës? Jo, thjesht ishte një moment reflektimi çfarë është e rëndësishme për mua. I the Zotit kam ende shumë për të bërë. Jo, vdekja është një fenomen, nuk është diçka cool, nuk është diçka e mirë, është një përjetim shumë i ftoftë. Dhe ajo ndjesia se po vdes është... Vetëdia që pedin. Po, është frikohesh në fillim, po pastaj
nuk ke kohë, Pajtohesh. nuk ke as kohë as më frigu, domethënë ajo rrëshqitja është nuk është cool, nuk është prozaike, as pak nuk është prozaike. Kam lexuar shumë shkrimtar Që kanë tentuar ta shprehin. Kanë shpreh, por nuk si ndjesi, as pak nuk është prozaike. Edhe rikthimi pastaj kur kam filluar të mendoj për veten se njeriu është është mosbesues në raport me veten, nuk ndonjëherë mendoj se Janë ata komplekset tona të inferioritetit me cilat rritemi gjithmonë. Po, burimi i gjithë tragjedisë njerëzore është aftësia jone e jashtëzakonshme që të përplasemi me vetveten. Por dhe kur kthehet, si duket thuaj se gjithçka ka qenë lojë, thuaj se nuk je njeriu gjeni e ka një aftësi të jashtëzakonshme ti mohoj gjërat. Edhe të harresës, si harron shpejt gjërat që e lëndojnë më shumë. Kështu që unë thjesht pata një moment reflektimi edhe ç'është e rëndësishme për mua. Kështu që bëra ka edhe në përfundimin që gjitha gjërat, shumica gjërat me të cilat unë kam mush kohën time, kam çau kohën për politikë, kam çau kohën për teori konspiracioni, kam çau kohën për këtë, kam çau kohën për atë. Shqiptari edhe ti. Edhe për biznes, për lek, për gjërat marrë, janë të rëndësishme, por nuk janë edhe as të rëndësishme. Kështu që jam përkushtuar tërësisht për nevojat e mia shpirtërore që të flas, të shpreh gjëra që unë mendoj që janë të rëndësishme për mua dhe kjo mua ka dhënë një lloj fuqie që mos ta vras mendën kush çka mendon për atë që shkruaj unë dhe kjo ka qenë liria ime. Një prej çelësave të suksesit tim është pikërisht kjo, domethënë që unë kam fol ato që unë kam ndjekur. Nuk të intereson domethënë mendimi i lexuesit tënd? Jo, nuk më intereson. Sepse ajo që kam për të thënë unë e kam thënë, kështu që lexuesi im mundet me pëlqy, mundet mos me pëlqy. Njerëzit duhet me pranu faktin që ne nuk i shohim gjërat e njëjta në mënyrë të njëjtë. Është një pjesë e njëra prej parimeve më themelore të jetuarit kjo. Nuk duhet të pretendojmë që do të jesh i pëlqyer. Jo, nuk je diell për të gjithë. Nuk mund të jesh diell për të gjithë dhe është utopike dhe është një lloj shenje që ke probleme mendore nëse e synon atë gjë. Domethënë është një shenje psikopatisë. Do të shkon njeriu të konsultohet te një specialist për atë çështje. Por unë thjesht e them atë që kam për të thënë, atë unë ja jep njerëzve, dikush pajtohet, dikush nuk pajtohet, dikujt i pëlqen, dikujt si pëlqen. Ajo më nuk më takon mua. Nëse unë duhet të debatoj me lexuesin tim, atëherë domethënë që unë Jo, nuk flasim për çështjen e debatit, por megjithatë do vjen mirë kur dikush ta lavdëron atë pjesë që shkruan, ta prek egon, sido që të jetë. Normal që kur dikush të ofrohet, të flet, të jep një ndjenjë përgdhelje, por një prej gjërave që unë kam bërë me veten time, me këto momente të reflektimit vazhdueshëm me vetveten, sepse unë kur e mbyll ditën janë një 2 minuta para gjumit që e përjetoj si një lloj vdekje të vogël, edhe reflektoj për veten, reflektoj për çka që kam bërë, për mënyrën se si jam ballafaqu me veten time, pastaj edhe me të tjerë, kam arritë një që ta bind të punoj me veten që unë mos të ndikohem as prej kritikave, po as prej lëvdatave. Sepse nëse ndikohem prej kritikave, atëherë më bëhem i ndrojtur. Nëse ndikohem për lëvdatave, atëherë më ka vetkënaqësia. Kështu që unë jetoj në një bubble, thonë anglisht, e fuz veten në një lloj gëzhoje, që nuk të lejoj, domethënë që këto të prekin. Të më prekin mua, sepse atëherë nuk është të të prekin të ndikojnë. Nuk është zërim më pastaj, do thotë nuk është zërim. Unë nëse dikush e gjen veten ato që unë shkruaj, e gjen në vetëm për faktin se unë flas me zërin tim, jo me zërin e dikujt tjetër. Mund të mos jetë korrekte, mund të mos jetë e bukur, nuk pretendoj të shkruaj bukur. Kjo është një nga gjërat që kanë ndikuar te suksesi im. Prej se kam reflektuar për vetes, unë kam shkruar të jetën, po askush s'është marrë me ato shkrimet e mia për atë moment. Kam shkruar të jetën. Por ato as si ekzistojnë, as merret dikush me ato shkrime. Por kur kam bërë këtë kthesën, unë nuk kam tentuar të shkruaj bukur, ose të shkruaj mi pëlqy dikujt. Shkruaj pa rrotlla. Jo, kam shkruar ashtu si unë jam ndje, si unë jam ndje. Më ka ardhur të flas për këtë fenomen, ka qenë një lloj revolte imja me gjërat që ndodhin. Për shembull, është revolta ime më e madhe është ato që quaj kundër atyre që janë kundër klisheve, sepse të vërtetat më të mëdha të jetës son
ne I trajtojmë klishe. Hajde flasim për diçka shumë esenciale për I vetën tonë. Hajde mëse kjo është llaf I dëgjuar është klishe. Hajde se është klishe. Po nëse është klishe atëherë pse jemi të palumtur, pse diçka nuk shkon me neve. Gjërat që janë shumë esenciale, që janë shumë themelore për ne I trajtojmë si klishe. Edhe është si një lloj forme që një farë kërkesë. Ndoshta sepse janë rrahur dhe stërrahur dhe folur e debatuar pafund. Po, edhe unë kam një teori timen për atë, sepse nuk është, këto janë ndoshta është problemi kjo që thua ti e rrahura, sepse të vërtetat janë shumë të thjeshta, janë aq të thjeshta. Sa s'ka nevojë as ti rrahësh. Aq të thjeshta, saqë ne pe pa aftësisë mja pranun vetës, pi mungesës guximit pranun vetës që je thjesht I pa aftë ballafaqohesh me diçka kaq të thjeshtë, që është shumë e thjeshtë, atëherë krijojmë teori dhe duan I hub kuptimi edhe esencës së asaj gjëje. Atëherë hajde më mirë pa e lëmë këtë mohabet. Unë këtë e kërkoj pi lexuesit tim. Që kur të lexojnë ato gjë që shkruaj unë që ti ta trajtoj veten me një qasje shumë njerëzore. Mos ta trajtoj veten dhe problemet e veta me një prizëm mbi njerëzor, ose thuaj se ke të bësh me alien, ose me diçka shumë të largët. Trajtoj veten me pak me këmbë në tokë. Jo vetëm me këmbë po. Ma but. Ti më I but raport me veten. Këtu është më me dashuri për njeriu vetvete. Këtu dashuria prapë është po shkojmë shumë me rrotlla. Thjesht më but. Sepse me faktin që jemi të but ndaj vetes tonë, atëherë jemi edhe të egra në raport me Po mirë, tani sa ajo është një lupë që njëra hedh edhe për tjetrën. Momentin që ti jeton I sulmuar nga egërsia, nuk mund të trajtosh edhe veten but. Edhe e kundërta. Duke mos trajtuar veten but, nuk mund të trajtosh edhe të tjerët but. Por gjithmonë duhet të ketë një pikë ku e keqja duhet të ndërpritet. Duhet të ketë një pikë ku e keqja duhet të ndërpritet dhe nuk duhet presim që dikush do e bëj ato për ty. Është vendim kredi individual dhe për këtë duhet shumë guxim. Sepse unë gjithnjë them, nuk mund të ketë lumturi nëse ne nuk ja pranojmë të vërtetat e thjeshta vetes. Të vërtetat e vogla, nëse nuk ja pranojmë vetes. Ne jetojmë në një gjendje të përhershme të mohimit, state of denial thonë anglisht. Mohojmë këtë, mohojmë atë, pastaj projektojmë gjëra të rrejshme, projektojmë lumturi të rrejshme, projektojmë lumturi bashkëtorë të rrejshme, projektojmë kujdes të rrejshëm ndaj fëmijëve, dashuri të rrejshme ndaj miqve, ndaj gjitha ato projektohen, sepse është ajo ideja e të ruajtjes imazhit pavarësisht se sa I kalbër I qelbër jam brenda. Edhe kjo është një motor I pafund I vujtjes njerëzore. Për shembull kur dal në rrugë, unë te një libër im I kam thënë, kur dal në rrugë dhe I shoh fytyrat e ngryshura, më duket vetja thuaj se jam në një pavion të urgjencës publike. Jo më në spital privat si stoli amerikanë, po urgjenca publike ku secili pret në ren aty e ka hallin e vet dhe nuk komunikon me askënd. Këto e vren në fytyrat e njerëzve. Është një lloj vujtje, stresi I papam që e kanë mbrana që të kohën mundon me ndoshta dikush thotë kanë humb njerëz besimin, kanë humb këto, kanë humb ato, kretë që janë këto teori. Po ndoshta janë hallet e mëdha dhe s'kan njerëzit se kohë ta trajtojnë veten butësisht siç thuat ti. Po si janë hallet e mbijetesës, janë hallet e punës, janë hallet e parave që nuk mjaftojnë asnjëherë. Njeriu nuk përballet vetëm me njoftjen e vetvetes. Po, sidomos kur ka familje e fëmijë. Sido që të jetë. Unë gjithmonë mendoj për të kaluarën, për prindërit tanë, për gjyshrit tanë, cilët poshtë nuk kanë pas jetën e lehtë. Absolutisht. Edhe por kur e krahason kujtohet në fytyrat e njerëzve nuk ka pas kaq shumë agresivitet. Pavarësisht që janë ballafaqur me dhunë, pavarësisht që janë ballafaqur me varfëri, ndonjëherë edhe të skajshme. Në fytyrat e njerëzve nuk ka pas kaq shumë, do të thonë, agresivitet. Mua kjo më pengon të njerëzit. Kjo agresivitet I mbrëmshëm që ata e kanë dhe që pastaj I hap rrugë dhe shumë gjanave tjera. Dikush mund të thonë çka ka lidhje kjo me letërsinë. Ka dhe shumë lidhje me letërsinë. Ka shumë lidhje me letërsinë sepse ne shkruajmë atë që përjeton rreth. Ato që e përjetojmë, ato që shohim. Nëse supozojmë Ismail Kadare
ka shkru vepra në tij, qoftë kështjella, qoftë Qoftë rrithyret, e tjera, ka dimri i madh, ai ka shpreh atë me metaforat e veta, me figurat e veta, ka shpreh atë mungesën e përfamën rreth që ka rrethu. Që ka rrethu, mungesa e lirisë. Ne sot kemi liri me bollok, Por si jemi të lumtur. si me të lumtur. Dikur s'kishim liri, por ishim të lumtur. Domethënë, kjo është absurdi i jetuarit njerëzor, po artisti Atëherë duhet të futemi në burg të gjithë që të jetojmë të lumtur? Jo, po artisti ka detyrë ka. Artisti ka detyrë që t'i përshtatet kohës vet, të jetë zëri i kohës vet, të jetë zëri i njerëzve të vet, të artikulojë në të shkruar ato që njerëzit e kanë dhe që ja mohojnë vetvetes, sepse në 40 vite komunizëm njerëzit nuk e kanë pranuar që nuk janë të lirë, të gjithë kanë folë se sa të lirë dhe sa të lumtur janë në atë lirinë e tyre. Sepse e tillë ishte propaganda, shumë e thjeshtë. Por, dhe kush ishte zë kundër do shkonte me soje sërëllop në 4 breze. Por ishte letërsia e mirëfillt të kohës që mes rreshtave me figura e tregonte të vërtetë. Shumë mes rreshtave, Albatros, se pjesa më e madhe ishin librat e ndaluar. Të flasim për librat. Një ndër librat që të kam lexuar, nuk po them që t'i kam lexuar gjitha, po njërin ndër është Zonja Z dhe më ke shtyme zor me lexu Zonjën Z. Nuk e dyja të kujtohet që ma ke dhënë autograf për Zonjën Z të Zotit Xeka. Ke për një lojë. Aty më ka pëlqyer në disa rrafshe. Rrafshi i parë është mënyra se si ti e shpreh lirshëm seksualitetin dhe dashurinë aty brenda. Nuk e kam gjetur shpesh te shkrimtarët e Kosovës. E kam gjetur me te priks te shqiptarët e Shqipërisë. Po te të Kosovës pak e hiç. Njëri rrafsh. Rrafshi i dytë është ti ngre temën e barazisë gjinore mes vajzës dhe djalit që në moshë të hershme dhe pastaj në rritje. Këto kanë qenë 2 elementë që mua më kanë bërë ta pëlqej librin tënd. Nuk po ta bëj qefin këtu, po me vërtet më ka pëlqyer shumë. Pastaj pjesa e historisë brenda ndërthurjes tënde, ajo është e jotja dhe nuk jam kërkushi që të bëj analizë aty. Pse pikërisht këto 2 tema? Pse pikërisht këto 2 rrafshe? A ndjeje veten që mungonte një gjë të tillë e thën haptas? Apo si nga të erdhi ideja për këtë? Unë të i kam identifikuar, në kohën kur e kam shkruar këtë libër, këto kanë qenë gjëra që unë i kam identifikuar si një prej shkaqeve të vujtjes njerëzore në habitatin tim, në rrethin tim. Habitati, domethënë libri është i vendosur në territor Kosovë. Nuk është i vendosur në territor Shqipërie. Me sa unë e kam kuptuar nga mënyra se si ti e përshkruan atë pak rrethin që e përshkruan aty brenda, se ti futesh më tepër te pjesa e ndjenjave se te ajo që të rrethon. Po jo, nuk e kam mendu unë në ngjarjen apo në Kosovë apo në Shqipëri me të drejtën. Qytet shqiptar. Ato ja kam lënë lexuesit që ta perceptoj. Që ta perceptoj si do, nuk më është dukur shumë detaj i rëndësishëm ajo. Por këto çështje që i përmende, unë i kam pas identifikuar si burim të vujtjes njerëzore të habitatit tim. Kur mendoj habitat tim, kam menduar si Kosovën si Shqipërinë. Janë çështje të cilat unë i kam identifikuar si shumë të rëndësishme. Sepse atë kohë kam menduar dhe vazhdoj të mendoj që shqiptarët janë popull seksualisht shumë të frustruar. Ka një lloj frustracioni seksual. Kur e kam shkruar librin, ka qenë viti 2014. Po vitet 60 na kanë gjetur të pushtuar edhe juve dhe neve, kështu që nuk e kemi kaluar revolucionin seksual si gjithë bota. Unë e kam shkruar librin 2014, tash jemi 5 vite më pas, nuk është që si popull kemi bërë më mirë në këtë pikë, këtë vrenë edhe për gjërave që dëgjon poshtë e lartë. Frustrimi seksual vazhdon të jetë. Dhe ky frustrim seksual është si të meshkuj si të femrat, që dëshirojnë të jetojnë në një gjendje të përhershme të mos përmbushjes. Nuk e kam fjalën të përmbushja e nevojave seksuale, por e kam të shprehja e natyrës seksuale. Kjo nuk është e njëjta gjë. Sepse për nevojat fizike i kryen edhe maca, edhe qeni, edhe gomari. Po seksualiteti i njeriut është diçka pak më gjatë. Është më komplekse. Ka një dimension tjetër, shpirtëror, njerëzor, psikologjik, ndërthuret në shumë rrafshe të tjera. Edhe unë atë kam pas identifikuar si burim vujtjes njerëzore të njerëzit përreth. Pastaj te çështja e barazisë gjinore, unë besoj shumë në kjo pjesa që jemi shumë të padrejtë
si qoftë në raport me femrën, po edhe në raport me mashkullin, sepse një prej problemeve që ka vujtjes të mbrëmshme shpirtërore që ka mashkulli që unë e kam eksploruar më pas edhe te vepra të tjera, lind pikërisht Një burr. Një burr lind pikërisht. Unë besoj në atë që historitë e meshkujve dhe femrave nuk dallojnë, janë të njëjta, por dhe besoj në atë shumë fuqishëm që një mashkull dhe një femër, një burr dhe një grua e përplotësojnë njëri tjetrin. Dhe tash kur njëra pjesë e ekuacionit mungon, nuk është e përmbushur, ajo reflekton edhe te pjesa tjetër. Domethënë te barazia unë nuk e kam menduar, domethënë vetëm barazinë ashtu si kuptohet në këto kampanja të ndryshme, domethënë atë fasadën e të drejtave, por unë kam menduar më tepër barazinë e plotësimit shpirtëror të njëri tjetrit, sepse kjo është një detaj që ne shumë e neglizhojmë, ne mendojmë për nevojat fizike të dikujt, mendojmë për nevojat sociale të dikujt, ai duhet me dalë me shëtit, me kinema, teatr, më thotë diçka, por nuk mendojmë për nevojat shpirtërore të tjetrit. Kjo është një dimension shumë i rëndësishëm. Duhet mendojmë shumë për nevojat shpirtërore të personit, të cilin sidomos nëse e duam, nëse kemi ndjenja për atë njerëz. Kjo reflekton pastaj edhe në fenomenin raport me fëmijët. Për shembull, ne mendojmë, a është i veshur, a ka me hangër, a ka ngrënë, a ka pirë, a është veshur, a i ka bërë detyrë, atë është në rregull. Në rregull, nuk e mendojmë se duke u rrit fëmijët kanë nevoja shpirtërore, me ul, me fol, me dikën, me tregu për hapësirën e vet. Kërkojnë nevojë për hapësirën e vet, hapësirën e vet shpirtërore, që mos ndihet i ngulfatur, mos ndihet i mbytur. Edhe këto janë detaje që unë i kam kushtuar, i kam konsideruar si shumë të rëndësishme, të cilat më kanë udhëhequr mua kur e kam shkruar librin, sepse unë besoj në ato që qelësi i suksesit një shoqënie, po dhe një mashkulli është një femër jo e fuqishme për krah, por një femër e përmbushur për krah. Kjo është një detaj shumë i rëndësishëm, një femër e përmbushur. Edhe për ta shkruar librin unë dashur të mësoj të mendoj si femër. Edhe kam zbuluar një gjë që është shumë e rëndësishme, të cilën nuk kam heqë dorë prej asaj, prej atij momenti. Është një që ka qenë një lloj si momenti eureke, dhe momenti i dytë i reflektimit. Dhe më thjesht më vjen keq për shumë miqve të mi që nuk mund ta bëjnë të njëjtën. Ne komunikojmë me personin që e duam, mund të kemi edhe 20 vjet, 30 vjet jetë bashkë. Mund të kemi folë 100.000 herë, po dyshoj që kemi gjetë durim ta dëgjojmë një herë. Femra nuk dëgjohet me vesh. Meshkujt do ta kuptojnë këtë, që femra mund më spaku flet me fjalë. Jam shumë dakord. Edhe duhet mësohet ta dëgjosh çfarë thot femra. Ruaju kur femra nuk flet. Duhet çfarë thot mes rreshtave, çfarë thot mes fjalëve, çfarë thot mes veprimeve të veta. Edhe kur fillon me dëgju femrën, atëherë kupton botën e saj. Për zotë që suksesi i një mashkulli është sikur të ketë një femër të përmbushur afër vetes. Kjo e përmbushur mendoj që një femër e kupton çka dua të them, sepse meshkujt një pjesa më e madhe e neglizhojnë si diçka të rëndësishme. Për meshkujt me siguri e përmbushur do jetë një makinë e bukur, një varëse e shtrenjtë dhe ca gjëra të tjera materiale. Nëse flasim prapë për femrën, por tani të ndarë mes Prishtinës edhe Tiranës, cili është ndryshimi që ke vënë re, jo te femra si femër, nuk më intereson fiziologjia, e di, femrat e Prishtinës janë shumë bukura, janë gjata, tolla, femrat e Shqipërisë janë më të shkurtra, më të plota, me forma, ka dallime fizike, po sigurisht që ka përjashtime, çdo pyll ka përjashtimet e veta, por po flas mënyra e sjelljes shoqërore ndaj femrave në Kosovë dhe ndaj femrave në Shqipëri, a ka bërë dallim për ty? Po, por unë ndaj një mendim që femra shqiptare është pothuajse po një lloj fatkeqe si andesi këndej. Kjo është një realitet i tërësh që duhet me pranu, jashtë qendrave urbane. Flasim për qendrat urbane ku ti jeton. Po qendrave urbane, femra shqiptare nuk ka ndonjë trajtim të mirë, do të thonë. Edhe në qendrat urbane pastaj ke aty xhepa është ajo punë. Por ta bëjmë këtë muhabet shkurt pa rrotlla, mua muhabeti me gocat e Tiranës më ngjit më shumë.
Ta jemi shumë real, gjej më shumë pikat përbashkëta në bisedë, në tema, në mënyrën si trajtojmë gjërat, edhe ndoshta kjo ka të bëj pak edhe me faktin që këtu s'paku në Kosovë akoma ekziston ajo ideja që duhet flasim për tema të mëdha, për tema politike. Për politike. Hënaniet, planetet që rrotullohen. Kjo është duke ndryshu, ne. Megjithatë, sapo kemi dalë për luftës, edhe unë jam rritë e kuptoj. Bën 20 vjet Albatros. Jo, po unë e kuptoj tërësisht sepse unë e mbaj mend kohën kur kam qenë gjimnazist, pastaj në studime. Ne kemi jetuar në një kohë kur jemi edukuar me idenë që duhet ta lëmë veten në plan të dytë, sepse kemi një gjë më madhore, cilës të gjithë duhet t'i përkushtohemi asaj, edhe kjo kanë kuptuar një sakrificë. Po dakord, ajo ka qenë pjesë e kohës. Edhe kjo ka ndodhur, ka zgjatur deri në vitin 2000. Absolutisht shumë. Edhe kjo ka lënë pasojat e veta të shumë njerëz, por kjo mbase është duke ndryshu, por të njerëz të brezit tim nuk ka ndryshu. Të njerëz mund të kanë ndryshu të 20 vjeçarët, se le të shohim janë pjesë pas luftës. Po, pjesë pas luftës, po të njerëz të brezit tim, kjo nuk ka ndryshu, edhe kështu që mua më nxit më shumë muhabeti me gocat e Tiranës, edhe me gratë e Tiranës. Sa duhet me folë realitetin, tash çfarë është. Madje mua shok shpesh më ngacmojnë, thënë, na merr më herë më vete. Po mirë më plak, unë në frikën s'mund t'ja hec. Ajo është tjetër gjë. Në fakt, pyetja ime lidhej me tjetër gjë. Për t'u lidhur pak me atë që the ti, brezi jon dhe brezi i 20 vjet e këndej. I me bi që i ka vetëm 11 vjet, kur vjen në Shqipëri, ka shok, ka shoqe, luan, nuk ka dallime gjinore vajza djalë. Në Kosovë vjen një ditë dhe më thot, mami, pse është gabim të kesh shok? Dhe është vetëm në klasën e 5. Nuk t'ja shpjegoje. Po kjo është një fenomen, do të thotë që kjo është kam menduar një ditë për këtë gjë, se është një realitet. Po çfarë mund të jetë arsyeja? Jam përpjek t'ja përgjigje unë në veten time, që nuk ka të bëj kjo tash, për shembull, dikush mendon që njerëzit mund të jenë më klasik apo më pak kulturuar apo diçka, nuk ka të bëj me kulturën fare. Besoj që ka të bëjë më tepër me mbylljen që vetë shoqëria i ka bërë vetvetes. Në etapat ndryshme. Kjo unë mendoj që në thelb, si kam menduar për këtë gjë që më ke thënë ti, që e the tani, mendoj që është e instaluar ajo kultura e mosbesimit. Kultura e mosbesimit që konspiracioni deri në gen. Po, është kultura e mosbesimit, sepse nëse ke shok, supozoj mund të zgënjehesh, nëse ke shok, nuk të del shok. Kjo kulturë e mosbesimit është e instaluar thellë të njerëzit këto. Se më ke bërë të mendosh, tamam e zbërtheva si gjë si kam menduar për këtë çështje. Si isha duke menduar një ditë për gjërat që janë përbashkëta dhe dallimet mes të dy shoqërive, këtu te ne, derisa në Shqipëri është e kaluar kjo pak. Atje ekziston instalacioni mosbesimit, po jo në marrëdhëniet shoqërore mes gjinive të ndryshme. Këtu nuk është vetëm mes gjinive kjo, do të thotë është edhe në mes shtresave të tjera të shoqërisë, po mendoj që kjo është esenca, është instaluar ideja e mosbesimit, që duhet t'i marrim gjërat pak më me kujdes, më me rezervë. Ndoshta kjo mund të ndryshojë në të ardhmen. Shpresoj që të ndryshoj, sepse nuk kam qef, domethënë që të rriten fëmijë të cilët të kenë frikë nga shoqëria me gjinin tjetër. Po nuk punoj që është jo, të kenë frikë nga paragjykimet e tjerëve, jo ndaj vetja apo nga familja që i edukon ndoshta edhe ndryshe. Kjo nuk mendoj që është edhe aq shumë e shprehur, në krahasim me flasim pa 10-15 vite më parë, 20 vite më parë, ka ndryshuar, është duke ndryshuar. Shpresoj që ndryshoj thellësisht. Është duke ndryshuar, po esenca është kjo, është ideja
mosbesimit në raport me tjerë. Ato e hasën në gjitha aspektet e shoqërisë. E has edhe te politika? Po, patjetër, është instaluar, ja. Të mënyrat, kjo është një prej problemeve të mënyrat se si bëhet politika është pikërisht kjo. Ajo kalon në një fazë kur dhe nuk i besojnë edhe vetës me çfarë bëjnë dhe çfarë flasin. Por është pjesë e madhe e mënyrës se si bëhet politika. Si bëhet politika këtu edhe atje? Janë dy mënyra të ndryshme të perceptimit të gjërave. Dy shkolla krejt ndryshme të mendimit. Por ajo që kemi duke pa unë është duke ndodhë një fenomen fatkeqësisht nuk kemi duke importu mendësi pozitive. Nuk kemi duke marrë për njëri tjetrit të mirët, po jemi duke i kopju modelet e këqija. E keqja është me shpejt. Merret më shpejt më kollaj. Jemi duke i kopju modelet e këqija për njëri tjetrit. Ajo që mua më pengon është mosdurimi, si fenomen, është mosdurimi që e has, pastaj të komunikimi duke mos komunikuar. Ishte shumë e pranishme në Shqipëri, tash ka filluar të bartët edhe. Ai është armiku im, unë s'flas me të. Jo, për këtë koncept. Debati politik qëndron në idenë që dy njerëz komunikojnë me njëri tjetrin. X e prezanton një tezë, Y i përgjigjet kundër tezës, edhe është publiku që në mes vendos se kush ka të drejtë. Ajo që ka ndodhur është komunikohet duke mos komunikuar. X i flet duke mos e vrarë mendën si të përgjigjet Y-in, ndërsa Y visi ka përgatit tekstin edhe nuk i flet X-it pa menduar fare çfarë ka folaj. Diskutojmë me tek, flasim me njëri tjetrin me komunikatat para përgatitura, aty nuk ka komunikim. Është komunikim pa komunikuar, anglisht thonë failure to communicate, që dështim total, edhe kjo pastaj shkakton ato bartët të shtresat e tjera të njerëzve, të pasuesit. Në një kohë ka radikalizu kampet e njerëzve, në të majtë në djatë këtu lidhë paqësor të luftës. Me kalimin e kohës është paraqit një shtresë në mes, që unë e quaj ato që janë të mpirë, që janë të mpirë. Shtresa tampon? Jo, është tampon, ata janë të mpirë, nuk janë tampon. Ata tërësisht ndihen dhe janë shumica, ndihen që janë të papërfaqësuar. Ata janë të papërfaqësuar, dhe janë shumica, flasim deri në 60% ndoshta të trupës elektorale, sepse kur e llogarit sa njerëz dalin për të votuar, aty jemi, ata ndihen të papërfaqësuar. Dhe faktin që ndihen të papërfaqësuar, nuk janë të thotë dikush të papërfshirë, jo, ata janë të përfshirë, ata i intereson çfarë ndodh, ata janë Por nuk e kanë gjetur ende personin apo partinë që realisht i përfaqëson interesat e tyre. Ti u bëre pjesë e problemit tani. Ata nuk e ndihen... Të pun kam, të bëhen pjesë e problemit duke rrahur problemin. Ata nuk ndihen të përfaqësuar prej asaj që pretendon që përfaqëson dike. Këtu është problemi. Partitë politike, shoqëria civile që sillet si sateliti këtyre institucioneve, të janë pjesë e një establishmenti që është kriju, që pretendon që përfaqëson dike, por në realitet i përfaqëson vetëm një pjesë të vogël të njerëzve të cilët një farforme kanë një raport kontraktual ose i lidh puna me atë. Dërsa është faqe që në mes një shtresë e madhe, 60% e trupës elektorale, e cila nuk gjen kurrë thjesht komunikon me establishmentin për aq sa i duhet. Kjo ma përkujton kohën e viteve 80, fundi viteve 80, 90, kur ne komunikonim me pushtetin po aq sa na duhet, me marrë një dokument, me marrë një certifikat. Edhe ik, mos kesh komunikim më tepër. Kjo pjesë që është totalisht empir, komunikimin me establishmentin e ka thjesht në bazë të asaj që aq sa i duhet edhe nuk përfshihet më tepër, sepse ndihen tërësisht të papërfaqësuar. Edhe kjo tash krijon një situatë ku autokracia instalohet si model i gjithçka. Këto e vrejnë në çdo pastaj. Dhe kur rinia dëshiron vetëm të ikë. Po unë parashtroj te libri im Rebelimi i Lulus kam folë më të madhe për këtë çështje. Pastaj te libri im I fundit të kthim.
Nuk duhet parashtru pyetjen tani se pse po ikin njerëzit. Unë duhet me parashtru pyetjen pse njerëzit cilët kanë edhe rroga të mira shikojnë me shku. Sepse nuk shohin të ardhme për Unë fëmijët isha e duke vet. djenë në Tiranë, duke bisedu me një miktimin që mund të them në muaj i nxjerr 5.000 euro. Nuk ka parë e vogël me punën time biznesit. Ai mendon se si talentet e gjitha të shkonte në Amerikë, të merrte një green card, kishte aplikuar për green card, t'ja fillonte nga e parë. Nuk sheh. Sepse kjo tregon pasigurinë që ke për të ardhmen e fëmijëve tu. Kjo është një problem shumë i madh. Nuk kemi duke folë më për njerëzit të cilët nuk kanë. Nuk po flasim për shtresën e varfër që vetëm alternative ka ikën për të ngrënë bukë. Po don del punon dhe çon lek atë po ndreu pi atyre të varfërve që dalin jashtë shoqëria ka i dobi. Kam menduar shumë për këtë çështje në ditë. Sepse këta një antar i familjes del jashtë, ai punon dhe çon lek, remitenca. Këta janë flasin për shtresën e mesme të njerëzve që janë shkolluar, cilët kanë profesione, cilët ne i shihojmë me shumicë mjekë infermier, jo vetëm, cilët mendojnë me rrënjë me ikë për këto. Me të gjitha, me i shit të gjitha dhe me ikë për këto. Dhe kjo për mua është të dhimshme. Sepse ata ndjen tërësisht pa përfaqësuar, që dhe nuk e gjejnë veten në atë gjë. Tash elitave politike, dhe jo vetëm elitave politike, sepse elitave politike janë pjesë e problemit, jo të vetëm në gjithë problemit. Elitave kur i futen me oligarke me të gjitha, kjo nuk ju pengon, sepse sa më pak njerëz aq më lehtë të menaxhohet. Nuk ju pengon fakti që 4 milionë shqiptarë sot janë 2.8 në Shqipëri, ose 2.5 milionëve të Kosovës sot janë 1.6, 1.7 që janë rezident këtu. Nuk i pengon ajo gjë, sepse më pak njerëz është më lehtë të menaxhohet situata. Dhe kjo është presim emigrantët në populloj. Kjo është unë kam menduar të shkruaj, që të krijoj qoftë një dramë teatrave, diçka për këtë krizën e përfaqësimit. Unë kështu e quaj, është kriza e përfaqësimit. Albatros, koha televizive që na është dhënë përfundoi. Një ishte intervistë interesante, më pak kam folur për dashurinë në këtë intervistë. Nuk pritet do flasim për dashurinë për gjëra. Varet se si drejtohet biseda. Ka ndodhur një situatë duke dalë shpesh në televizio për tema që kanë të bëjnë me seksualitetin, për dashurinë e gjithë. Ata janë tema që ti i qanë. Edhe isha me Fevziu në një rastisht u taku me dike dhe për thotë e një Albatrose, e njerë, po, kjo ekspert i seksit. Po mirë. E ka s'kishte majtë në. Të marrësh pjesë shpesh në për të tilla teza, debatesh normal që i tillë do i etiketohesh në fund. Ajo tha me atë shumë seriozitet, unë ishte i bindur, edhe unë të kundërshtova fare. Ti dhe Rita i ekspertët e seksit të opinionit. Në rregull. Albatros, unë falenderoj seriozisht shumë që ishe mes nesh. Shpresoj që herës tjetër të vish me botimin e ri dhe ta promovojmë nga kjo studio. Shpresoj shumë shpejt. Ku mund të flasim edhe për politikën, jo vetëm për dashurinë dhe për seksin. Unë nuk kam dëshirë shumë të flas për politikën. Në këndvështrimin tënd që është unik, po themi, nuk kam për të folur për politikën, këtu vinë goxha politikan që e mbajnë stafetën goxha rëndshëm, por në politika në këndvështrim tjetër është gjithmonë në risi edhe për teleshikuesit tanë. Se unë e konsideroj veten që bëj pjesë në këtë grupin e të mpirëve që ndihen të papërfaqësuar, dhe këtë e kam shprehë te libri im Rebelimi i Lulus, ku kam thënë që ka qenë shprehje mbledhjet time, që ne jetojmë në realitet që nëse edhe më i miri ndër ne vjen në majët të piramidës, në fund do të bëhet mishërim me të gjitha zhgënjimeve tona. Kjo është ajo që për mua shumë e trisht. Dhe gjithnjë e them dhe kam thënë edhe te libri, po shfrytëzoj rastin të jetë kjo fjalia ime e fundit. Problemi është mungesa e dashurisë. Mungesa e dashurisë si model jete. Dashuria do të jetë model jete. Ne udhëhiqemi për njerëzve të cilët janë bërë operacion. Një që ka ndodhur një intervenim kirurgjik dhe jo është heq ajo pjesë e dëmshurisë, e ndjesisë, e faktit të bashkëndjen me tjetrin. Sepse ndoshta kërkuesi ka dashur në jetë.
Mund t'jetë kjo, por unë gjithmonë edhe te libri e kam thënë që shtetin duhet me trajtu si familjen, si njërin që e don. Nuk ka ndonjë dallim të madh, unë është e po e njëjta, unë besoj shumë në teorinë e mikro dhe makrokozmosit, çka ka lart ka poshtë, çka ka poshtë ka lart. Një modelet e njëjta reciklohen, nëse ka mungesë të mshurie, nëse ka mungesë dashurie në raport me njerëzit me të cilët e kalon kohën private, po atë model do ta reflektoj edhe kur kujdeset për gjithë miletin. Albatros, faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve. Nderuar teleshikues, bashkë mirupafshim në emisionet e ardhshme, sërish në valët e radio televizionit të Kosovës, si në tokësorën e satelitor. Tung!